Dhe sigurat të shkonin mbas linoz ose mëndafshit, që janë dy nga copat që të bëjnë ndjesh më mirë, nuk vaposin, mund të rish lirëshëm edhe klesin në të njëtën kokë, shtu që shkoni për këto të dyja. Në sezonin e verës, ke ishtë lirësh më shumë tek... Jam pa roba, mund të qështë mund tjetoj vete me rube banje, tër verën. Parësi se kam lindur në djetor, është... Nuk është gjelozë. Jo, jo, jo.